Mirë, përshëndetje. Me qenë se dje nuk isha në seancën plenare, për arsye personale, e thira këtë konferencë për shtypë sot, me qenë se isha një ndër zerat në parlament, si deputet, që ju bashkova manifestimit të madh të 2 marsit, dhe gjej rastin që të falenderoj të gjithë pjesë marsit dhe mbështetësit e mi, socialistë të ndeshëm, të shoqërisë civile, opozitare, të gjithë me radhë, ku për herë të parë, qindra dhe mijëra shqiptarë dolën pa një organizim në shesh në thirrje të presidentit të Republikës, në mbrojtje të demokracisë, të kushtetutës dhe të armës vendit. Kjo konferencë sot ka të bëjë me një diferencim të madh midis dy beslidhjeve, beslidhja e shqiptarëve e datës 2, ku uragani popullor, sidomos ndërgjegjësimi i qytetarëve të Tiranës për të parë thyen heshtjen dhe ju bashkuan manifestimit, por edhe mira qytetarëve të tjerë në anëmban vendit, diaspora, Amerika, Europa e me radhë, dhe një beslidhje tjetër të krimit bandave e me radhë. Dhe nëse dallimin duhet ta bëjnë shqiptarët, unë po e them prerë, hapur dhe saktë. Nëse ky që duhet shporret nga politika shqiptare, aktori përshtirë, mashtruesi shqiptarëve, do të bënte nesër ose kur të doj thirrje shqiptarëve, pa marrë pjesë administrata e 60 bashkive me zgjedhje moniste, pa marrë pjesë administrata e shtetit, t'jeni të bindur që do të braktiset nga socialistët e ndershëm dhe aty do të vinë 100 deputet të cilët votojnë, të kapur prej tij votojnë çdo ligj antikushtetues, do të vinë kryetarët e bashkive, drejtorat e përgjithshëm, zvendës ministrat, ministrat kukull dhe së bashku me këta edhe 600 të tjerë që i kapi ligji dekriminalizimit, deputet, kryebashkiak, të administratës që i kapi që kanë qenë të dënuar dhe janë hequr për shkak të ligjit dekriminalizimit, bashkë me këta do të jenë rreth 4-5 për çdo deputet apo çdo zyrtar të lartë, bandit, oligark dhe do të përfundoj sheshi me 2000 veta. Pra kemi një beslidhje të shqiptarëve që kërkojnë ndryshimin, që kërkojnë shmangjen e shpopullimit, që kërkojnë rritjen ekonomike e mirëqenien, që kërkojnë demokracinë, kushtetutën dhe një bandë që po drejton vendin e lidhur me krimin oligark e gjithë me radhë, që nuk përbën më shumë se 1000 deri në 2000 veta bashkë me të politikë të korruptuar. Në manifestim patëm disa reagime dhe unë jam për valjen e protestave deri në shporrin e këti aktorit dështak nga për ta shkëputur nga Partia Socialiste dhe interesat e vendit, por pa me dhe disa deklarime lidhur me pranin edhe të flamurit amerikan. Unë besoj dhe shpresoj që ambasadori e re Shtetit Bashkuarat Amerikës ta doj Shqipërinë sa që duen shqiptarët Amerikën, ku Amerika mbetet djepi i kulturës, i demokracisë skulluar e të gjitha me radhë, dhe shqiptarët e kanë treguar që në çdo manifestim, në çdo zyrë, në çdo ndërtesë që ndërtojnë, dhe kudo mbajnë flamurin amerikan si shpresë. Dhe shqiptarët çdo vit na 300.000 madje edhe më shumë aplikojnë pllotari amerikane sepse toka e dytë e premtuar dhe që kanë dëshirë ta prekin mbas Shqipërisë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por besoj dhe shpresoj që ambasadori amerikane ta njohin edhe faktorit tjetër ndërkombëtar ta njohin realitetin siç është në Shqipëri dhe mos i besojnë aktrimit qesharak dhe shpifjeve të disa ministrave kukla apo të disa oligarkëve të cilët e kanë marrë peng fatet e këtij vendi. Ju të gjithë e dini që vesi më i poshtër për njeriu ose kryevesi është mos më njohja. Ky njeri që sot drejton vendin, ka mashtruar shqiptarët për 7 vjet, po të paktën këto 3 vjet e fundit që mori timonin tepsin me krimin, siç ka dalë edhe krimi elektoral i dosjeve të famshme, të cilat janë kushti Bundestagut gjerman të Dibrës dhe të Durrësit që akoma nuk po hetohen as në spaku, as në prokurorinë, as në gjykatën. Dhe ju e dini shumë mirë mashtrimet e këtij njeriu
Prandaj po them që dhe ndërkombëtarët duhet të distancohen se nuk ka qeveri në Shqipëri që mos i bindet Shtetet Bashkuara të Amerikës, që mos i bindet direktivave të Bashkimit Evropian, që mos i bindet aleancës së madhe të NATO-s, kushdo që të jetë, por ta shikojnë këtë njerëz që na mashtrimet e veta. Duke filluar që nga vendosja e rendit për 100 ditë, kur mori tepsinë dhe timonin vetëm dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që për këto 100 ditë jo vetëm që nuk vendosi rendin, por kemi 30 tritole, vrasje me snajper, rrëmbime, drogë në të gjithë Shqipërinë 2016-ën, kemi plagosje, aksidente të rënda, gjoba, edhe shumë e shumë trafike të tjera duke njëllosur Shqipërinë anë mban Europës edhe botës. Premtoj shëndetësi falës, premtoj legalizime falës. Të dalë njëri, qoftë edhe ky kryeministri pa përgjeshëm, në përballje dhe të thojë janë të vërteta këto apo jo, të gjitha gënjeshtra dhe mashtrime. Për reformën në arsim, të njëjtin gjë, studentët u ngritën para një viti, i përçau para një viti, premtoi dhe asgjë nuk ka bërë për studentët, kushtet e tyre, tarifet e të gjitha me radhë. Por e mbushi parlamentin, kapi të gjitha institucionet, bëri zgjedhje moniste, reformën në drejtësi, të gjithë e dim, pavarësisht se investoi faktori ndërkombëtar, të gjithë e dim që deri tani janë larguar 80 e ca gjyqtar dhe prokuror që nuk i shërbenin linjës së tij, edhe prokuror dhe gjyqtar të ndershëm, dhe vettingu pavarësisht se ka qenë i monitoruar nga faktori ndërkombëtar, ka vendosur i ka të kapur gjithë MKD, KLP, KLG, gjitha me radhë, inspektori përgjithshëm, prokurori i përgjithshëm, lidhje familjare të deputetëve të Partisë Socialiste dhe këtë rilindjes. Edhe turpi i fundit është dhe avokati personali i tij, avokate personale e zotit Rama, e cila u bë avokate e shtetit. Pra çfarë duan më faktorin ndërkombëtar për të parë te ky njeri? Unë e thash që vesimi i poshtër është mos minjoja. Si mundet një njeri të marrim qafë fatet e vendit, demokracinë, kushtetutën, institucionet, që i zaptoj të gjitha me zgjedhje monisi lokale ku ka vdekur demokracia lokale, ku i vetëm institucion ka ngel institucioni presidentit dhe gjukata kushtetuse, mbi 2 vjetë pa gjukatë kushtetuse. Si ti besojmë ti njeriu, kur ky është mos minjohës nga i prindrët vetë, kur ky i ka përdoru, i ka rau, i ka dhunuar, i ka divorcuar, pra nënat, gratë, si mund ti besojmë ti njeriu që shokët e vetë i përdori dhe në fund fare i hodhi në rrugë disa prej tyre dhe i arrestoi? Si mund ti besojmë një njeriu që 600 veta në ligjit dekriminalizimit dhe ka akoma në administratën e shtetit, i futi krye bashkjak, që nga i Kavajës e deri tek Shkodra e Evora në fund, i futi deputet me pranga në përduar, të arrestuar për vrasje në Europë, trafiqe e gjitha me radhë? Si mund t'i besojmë ne një njeriu të tillë, i cili vetëm ka mashtruar, shpopulluar vendin, kriminalizuar vendin, vetëm aktron e tjerë? Pra, pyetja është shumë e thjeshtë. Të nderuar faktorë ndërkombëtar, të nderuar përfaqësi diplomatike të akredituara në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë, do të shikoni realitetin shqiptar siç është. Se kjo është e vërteta. Si mund t'i besojmë ne këtij njeriu që në 2015-ën një lajm konfidencial në prezenca e OSB-s në Tiranë, ku ishte një austriak drejtues, nxori një lajm ku tha që janë zbuluar 200 milion dollar në 2015-ën në një llogari offshore në emër të vllajit të vet. Si mund t'i besojmë këtij njeriu, aq më shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës, që në 2016-ën, jo vetëm në median kosovare, me bashkëpunëtorin e Vučićit, analist, por edhe në CNN në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ai akuzoi Donald Trumpin, ku ai i bëri thirrje shqiptarëve, thirrje në mediat që dohet një turp që të votojnë amerikanët dhe kush do tjetër, Donald Trumpin për president, Trumpin për president të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pasi do tjetë një fatkesi për njerëzimin dhe do të prishen edhe marrëdhëniet Shqipëri, Shtetit Bashkuar të Amerikës. Pra ky njeri pas ka fatet, pra kush është ky njeri që edhe në 2017-ën përsëri njofton përfaqësuesit e tij në New York që të votojnë kundër nismës së Shtetit Bashkuar të Amerikës për vendosjen e ambasadës amerikane në Palestinë, po kështu edhe në vitin 2018, kur del kundra nismës
së Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pro nismës së Egjiptit për Palestinën si përfaqësuese e G77. Pra ky njeri tani na hiqet si ushtar i thekur i Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që ky nuk do vendin e vet, nuk do familjen e vet, nuk do nëna tona, e çpopulloi këtë vend, e kriminalizoi këtë vend e gjitha me radhë. Ça përgjigje mund të japi neve për vajsit diplomatike për një deputetë të nderuar që unë e kam përmendur shpesh, Rudina Seseri, e njohur tashëm për biznesin e saj në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për sukseset e saj, si shumë shqiptar të tjerë, ku erdhi deputete këtu dhe brenda një viti la mandatin. Pse la mandatin? A ka fytyrë ky njeri i pacip, i pa fytyrë, që po poshtron Partinë Socialiste, që ka mbush kabinetin me kukulla, që socialistët ndeshëm i ka hedhur në rrugë, ose i ka ulur në rreshtpar, ose i ka hedhur si bushatin e të gjithë tjerë, edhe Paneli Majkos ja ka hequr dhe zërin. A e keni parë ju këtë kryeministër, që do të shporu njëre mirë, dhe ky nuk mund të qëndrojë më në Shqipëri nesër, sepse ka dëme dhe mëkate të mëdha ndaj miqve të vet edhe ndaj të gjithëve, por edhe ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kush është ky që thotë edhe në burg të futet akulloria e tij, ky do vej se nuk pyet për Shtetin Bashkuar të Amerikës, se nuk mund ta ndikojë Shtetin Bashkuar të Amerikës për takuar pavarësisht është non grata. Kush është ky më që i fut njerëzit që Shtetet Bashkuara të Amerikës i bën non grata, i fut në pushtet lokal, i fut në pushtet legjislativ. Ç'është ky njeri? Ktu bëhet fjala për interesat e përgjithshme të vendit. Ne duhet ta shkorrim këtë të keqe të madhe, të shirojmë Partinë Socialiste. Unë jam pjesë e elektoratit të mashtruar, të majtë të ti, për investime dhe çdo gjë, e ka edhe reformën elektorale, e ka shkatëruar. A dini ju se ç'po ndodh? Di edhe në lajmet, në disa fshatat të Tiranës, tatimet e fshatrave, në të gjitha bashkit, 61 bashkit, të famshme moniste, me këshilla popullore, si në kohën e Xhaxhit, të gjitha me fjalë taksat e banorëve të zonat rurale përdoren me oligarkët duke 10 fishuar, 15 fishuar, tendrat, ashtu si shpo grabitën në parlamenti me votime antikushtetuse, PPP-t, kur 1 kilometër rrugë vete 20 milion euro, pra këto janë vjedhje, prandaj nuk rritën pagat, prandaj ikin infermierët, prandaj ikin truri shqiptar, prandaj kanë ikur 400.000 veta në Shqipëria drejt tani dhe përsëri janë drejt largimit. Pse 2009-2013 u dyfishoa rroga e mësuesve, e mjekëve, infermierëve, pensionistëve, e një administratës me përqindje, ndërkohë që tani nuk ka asnjë rritje, asnjë gjë. Ndërkohë që vëllezërit tan kosovar, e kanë dy fish rrogën më shumë se shqiptarët. A dini që administrata e shtetit, nuk e voton më këtë, as 80%, 90% nuk e votojnë sepse nuk u del më paga, për shkak të këtyre vjedhjeve barbare që ndodh në ky njeri i papërgjeshëm që s'ka as familje, që nuk njeh as parti, nuk njeh as demokraci, e bëri kongresin e Partisë Socialiste në kongres fasad të bashortes vet, të fëmijës vet dhe nuk pati as votim, as debat, as diskutim. Pra kjo është demokracia kapur në Partinë Socialiste, e kësaj rilindje të fliqur që duhet urgjent të shkëputet në të gjitha faktori vendas dhe uaj. Prandaj thirrja ime është drejt për drejt dhe e sinqertë. Thirrja së presidentit për mbrojtjen e kushtetutës, të demokracisë, për të ardhmes vendit duhet të vazhdojmë të përgjigjemi. Opozita e bashkuar, socialistët e zhgënjur, duhet të ngrihen dhe të vazhdojnë val protesta sepse ky njeri nuk ikën me të mirë. Ky njeri i ka ikur zeri dhe fytyra këto ditë, po ta shikoni, kruhet edhe me ballin të skuqur, mbase na testi drogës, mbase na ajo që nuk pranon vettingun në politik, ky i fliqur që thotë s'kam lek, ky që gënjen shqiptarët, se dhe unë që po ju flas juve kujton ju se mbase nuk kam prova, po e kam thënë që agjencitë e huaja, FBI-ja, CIA, agjencitë e huaja të Evropës, kur të duash e jetojnë, se çka kujtoni se ky i merr lek vet, po ka oligark rreth vetes besnik në kryeministri, që dhe kur e akuzojnë nuk ndihet personi në mediat apo në të tjerë, po kështu ka dhe të tjerë jashtë rrethit familjar, në përmjet këtyre fut duart në xhepat e shqiptarve, dhe unë e kam thënë dhe e them dhe mbaj përgjegjësi që ndërton me lekët e veta jo një durrës, por edhe Tiranën të gjithë. Ky që me këtë OFL-t e me këto KÇK-t në prokuroria gjykatë e çoi tani të gjasë me personat për të mbajtur në presion, ky që me vettingun në polici i bën shandazh oficerët policisë, policëve të ndeshëm, qa kujtoni, kjo është e vërteta. Kjo është i krimbur në para, i krimbur me pasuritë shqiptarve, me taksat e shqiptarve, i bugjë burgjet, plot me 30 gram drogë,
varin veten njerëzit me 15.000 lek të futur në burg, 80% janë fukarejnë në përburgje, policinë e ka kthyer në polici politike, jo policë të thjesht, dhe nuk po merren më të paranalojnë, zbulojnë dhe godasin në terren kriminale, vrasje me snajper në qytetin e ministrit të rendit, vrasje dhunime grave nënave tona, aksidentet të pa fund kudo, trafiqe droge kudo, pra si mund të ecim ne, si mund të durojmë ne, si mund të shikojmë të qetësi, ju e pat 2 marsin, unë se besoj as vetë, është ndryshe kur opozita thërret qytetarët dhe i organizon, më thoni ju si media, ku pati një autobus, unë kam djenit të plot nga partia demokratike dhe forësa tjera politike, që nuk vajti asi strukturës partisë demokratike për t'i organizuar, por u thanë që do t'i përgjigjeni thirrjes presidentit me mjetet tuaja në bazë grupë seksione dhe gjitha me radhë. Dhe nuk pati, imagjino t'ishte një organizim e si do ishte bërë vërshimi. Ndërkohë që të gjitha protestat kanë qenë para kryeministrisë, kurse kësë radhe ishin para presidencës, mbi 10.000 veta ishin në shkallë të palatit kongreseve, edhe mbrapa presidencës dhe sheshi i mbushur. Që do thotë, ndërkohë që janë dhe 400.000 të larguar, ndërkohë që s'ke asnjë punonjës të administratës në opozita, s'ke asnjë bashki, s'ke asnjë në shtetë dhe përsëri populli, edhe aq më shumë i Tiranës u ngrit. Prandaj kjo valë protestash duhet të ngrihet, sepse këtu bëhet fjala për fatet e vendit. Të largojmë një të keqe që po e shkatron këtë vend. Të largojmë këtë të keqe të madhe, të ikin në azil dhe ku të doj, sepse ka siguruar brezat e 100 brezat të tjera në trungun e tij familjar. Tjerit bindur për të. Nuk mundemi ne për të njerit pangopur të vuajnë shqiptarët. Nuk mundemi ne për të njerit patësip të shkatrojnë familje shqiptare. Nuk mundemi ne për të njerit të kriminalizuar të kriminalizojmë rinin shqiptare. Që i ka dhe dhe emisionet fikse, stopet, gjitha me ratës, qa po ndodhë rinin shqiptare, qa po ndodhë moralit shqiptar, në kjo njeri i papërgjeshëm që nuk manajon do të asë situatën e rendit, asë situatën politike, asë situatën ekonomike. Krize rendë ekonomike, politike në vënd. Pra ndaj faktorin në komtar, qyetarët e ndeshëm, të vazhdojmë valen e protestave deri në rëzimin e kësaj të keqet madhe në zgjedhjet parakoshme, shpërndarjen e parlamentit, i cili është kryer tani në rresht 100 deputet, 86 për këtë këndije, 96 për një ligj tjetër, të gjitha ligjet që votojnë antikushtetuese, ta largojmë të njerit. Zbehet fjalë për fatin tim politik, bëhet fjalë për fatin politik, ekonomik, të sigurisë të gjithë shqiptarëve. Faleminderit.